Në emër të babait, kështu e ka titulluar performancën e vetë muzikore Bojken Lako, kushtuar të atit artistit Bujar Lako. Në këtë performancë, ishin të pranishëm dhe kandidatët e koalicionit bashkimi përfitore Mimoza Ahmeti, Visar Zhiti, Besnik Mutafaji, si edhe kandidati i pavarur Preç Zogaj, tëftuar jo vetëm politikisht, por edhe si poet të poezisë shqiptare. Kështu i ka prezantuar vetë këngëtari Bojken Lako, miq e babait të tij. Në përshëndetjet e shkurtra që ata dhanë për rolin e Bujar Lakos në politikë të përdomethënës, cilësuan edhe performancën e Bojkerit në ditët e fundit të kësaj fushate. Por kanë lënë prapa mesazhet politike, duke sjellë më tepër mesazhet e kalimit të një dite ndryshe nga fushatat partijake. Në këngët e tij të kënduara live dhe në sfondin e erët me drita qirish, Bojken solli para të ftuarve optimizmin, rebelizmin e tij, si edhe ndjenjat alternative. Motoja e mbrëmjes së sotme ishte dhe titulli i këngës së tij, Nuk ka asgjë të largët.